Miq të Publial, përshëndetje, do të jemi këtu për t'ju njohur me tiparet që dallojnë binjakët nga të gjithë shenjat e tjera zodiakale dhe për t'i zbuluar do të qëndrojmë së bashku në këtë video interesante të prodhuar nga Publial. Pikërisht momenti për të komentuar shenjën zodiakale të binjakëve. Ditën e sotme, ne kemi menduar që të hymë në mënyrë imagjinare zyrtarisht në sezonin e binjakëve, por sikurse do tradita, vëmendja më e madhe përqendrohet tek 21 qershori, për të cilën ne kemi për ta komentuar përsëri së bashku. Fytyra. Syt e binjakëve nuk janë të mëdhenj, por janë të ndritshëm dhe mund të jenë në ngjyrën blu, gri, të kaltër ose një ngjyrë kafe e shartuar me ngjyrën e kaltër. Shpreha e fytyrës është plot dritë dhe jetë, por është gati për të ndryshuar nga momenti në moment. Ata janë nervoz dhe kjo duket sidomos në sytë e tyre tepër të mprekt. Nga krahu tjetër, buzët janë të holla dhe ka një gojë ekspresive. Lëkura mund të ketë një ngjyrë të zbehtë dhe mund të nxjehet lehtësisht nga dielli. Në pozicionimin e trupit, shtati i tyre është mesatar, por mund të gjesh dhe persona të shkurtër. Supet janë zakonisht jo shumë të gjëra, trupi i njerëzve të shenjës së binjakëve bën lëvizje të shpejta dhe është tepër mirë i stërvitur. Energjia e tyre është tepër dinamike dhe tepër e gjallë. Burrat binjak. Kryesisht ai mund të jetë i gjatë dhe i hollë, me krah dhe këmbë tepër të gjata. Grua e binjakëve. Kësaj shenje, gruaja është fizikisht e hollë. Ka një fytyrë ekspresive me lëkurë me pak pigment, lëkura jo e rudhur, me buzë të bukura dhe mishtore. Veçoritë të tjera. Mërkuri, planeti që udhëheq këtë shenjë, i e binjakëve një mendje të mprehtë dhe talent për të shkruar dhe në të folur. Ata flasin shumë shpejt, mund të bëjnë lëvizjen e radhës kur ju nuk e prisni pothuajse fare. Këta besorna janë gjithsesi një me disi të prapt në karakterin e tyre, i cili mund tjetë në mënyrën se si sillen, por kur arrin të trullosin të tjerët, ata çuditërisht do të marrin kënaqësi. Fëmijët e vegjël i pëlqejnë personat e shenjës së binjakëve dhe do të duan të rrinë me ta, pasi do të ndjehen sikur po luajnë me një moshatarin e tyre, të mbushur me hare dhe gëzim fëminor. Binjakët ndërkaq zakonisht kanë ankthin se si mund të jenë ndonjëherë nevrik dhe mund të kenë një botë deri diku të përqendruar në stilin e tyre. Prandaj janë të prirur të shtyjnë gjërat dhe të kenë një botë për pak më vonë. Ata mërziten shumë shpejt dhe diçka që mund të merren mund t'i bëjë ata të ndihen të lodhur dhe të përjetojnë atë për cilën mund të mbarojnë atë gjë që të cilën e kanë marrë përsipër. Ata janë të prirur të harxojnë kohën e energjinë e tyre duke patur dëshirën e madhe për të ndihmuar të tjerët. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.